Kisha katolike në Shqipëri nuk është e bindur me shifrat e publikuara pas censusit të popullsisë në vitin 2011 sa i përket numrit real të besimtarëve katolik në vendin tonë. Në një intervistë për emisionin 30 minuta në Vision Plus, në prag të vizitës së Papa Franceskut në Tiranë, Arqipeshkvi Mitropolit Tiran-Durrës Im Zot Rokmir Dita thotë se perceptimi i vetë kishës ka qenë se shifra është më e lartë se sa 10% që rezultojnë nga censusi. Ne nuk është se ne jemi të kënaqur e të bindur, se me të vërtet çaj është numri. Unë nuk duhet të kontestoj të ashtë, dhe më thonë, vetë procesin, sepse nuk e kam atë ekspertizë, atë autoritet, të nërhyjë që farë analizë është të bajë për te, por ashtë një gjohë që në mentalitetin ton, ashtu i trashiguar, ishte pak a shumë këshu, 12-13 katolikë, Im Zot Mirdita thot se kisha katolike ka nisur një proces regjistrimi dhe brënda një kohë jo të gjatë do dalë me statistikat eksakte. Në intervistën e tij, Arqipeshkvi flet gjërësisht për arsyet e vizitës së papës në Shqipëri, qëndrimin e sërisë së shenjtë në lidhje me pavarësinë e Kosovës, si dhe rolin që kisha katolike luan në vendin tonë.